Çdo vajzë 13 vjeç duke nisur nga kjo javë mund të paraqitet pranë qendrave shëndetësore për të aplikuar vaksinën kundër kancerit të qafës së mitrës. Shefja e shërbimit epidemiologjik në Shkodër, Dhurata Hysa, ka përmendje se aktualisht në kalendarin e vaksinave, kjo vaksinë është vetëm me një aplikim dhe është e detyrueshme. Ne kemi marrë të gjitha informacionet e duhura dhe trajnimet dhe shkresat përcjellëse nga Instituti i Shëndetit Publik. Ndërkohë jemi në procesin e transmetimit tek punonjësit e vaksinimit, të cilët do të aplikojnë dhe mjekët, të cilët do të jenë pjesë e aplikimit të kësaj vaksine. Vaksina Human Papilloma Virus është një virus, një sëmundje infektive, e vetë një sëmundje infektive seksualisht e transmetueshme, e cila, sa i përket kësaj lloj vaksine, ka një efektshmëri mbi 95%. Kjo vaksin do të aplikohet tek vajzat e moshës 13 vjeç, të gjitha ata që me 1 janar i vitit 2009 mbushin 13 vjeç. Vaksina është pjesë e kalendarit kombëtar të vaksinimit, është vendosur nga grupi ekspertëve në kalendarin e vaksinimit, sigurisht në rekomandimet e dy agjencive ndërkombëtare, ajo europiane, EMA, njëkohësisht dhe ajo amerikane, FDA-ja. Vaksina do të jetë për momentin një dozë në kalendarin e vaksinimit dhe do të monitorohet në vazhdimësi, bazuar edhe në udhëzimet dhe urdhrat që do të vijnë nga Instituti i Shëndetit Publik. Hysa tha se vaksina është certifikuar dhe ka garancinë prej një dekade, ndaj nuk duhet të ketë më dyshje për të aplikuar atë. Prej një jave po bëhet edhe trajnimi stafit shëndetësor në mënyrë që të nisë sa më parë aplikimi. Këtë të mërkur, vaksina ka mbërritur në Shkodër dhe pritet vetëm nisja e këtij procesi në bazë të kalendarit të vaksinimit. Kanceri i qafës së mitrës është një sëmundje tërësisht e parandalueshme. Megjithatë, ai mbetet shkak i rëndësishëm i vdekjes nga kanceri të grat në mbar botën. Në Shqipëri raportohen rreth 100 raste të reja çdo vit nga shërbimi onkologjisë.